Të flasësh për të sotmen politike dhe të nesërmen e afërt penale të Ilir Metës, duhen mbajtur parasysh këto tri fakte. E para, deri para miratimit të ligjit për reformën në drejtësi më 2016-ën, shqiptarët, për shkak se nuk ishte drejtësi shtetërore, I mbanin sy tek drejtësia hyjnore me besimin se do të vinte dita që Ilir Meta t'i lante kusuret e ligësive, krimeve e vjedhjeve të bëra në 28 vite. E dyta, pas disa mesazheve të SBA, sidomos vitin e fundit, adresuar direkt e indirekt Ilir Metës, është kuptuar jo vetëm paralajmërimi I tyre për të mos ju kundërvënë reformës në drejtësi, por edhe shfaktorizimi I tij ndërkombëtar si kryetar shteti. E treta, pasi u zgjodh kryetaria e BKH dhe pasi ambasadorja ju rikime cilsoi start për goditjen e krimit dhe korrupsionit në sferat e larta politike, Ilir Meta nuk po refuzon më dekretime ligjesh e nuk po sulmon ndërkombëtarët. Si ujk I vjetër ai ka nuhatur se SBA ka vënë të pari në listën e parë, ndaj duhet të rriqet me qetësi e dashuri për të mbrojtur veten nga prangat dhe për të shpëtuar sekuestron e pasurive, të cilat janë evidentuar me libër llogarie. Shqiptarët, duke ditur babzin dhe shfrenimin e Ilir Metës në korrupsion, vjedhje e biznese ilegale gjatë 28 viteve, ecin me përfytyrime se ka aq e kaq, llogari bankare, pallate, vila, troje, hece, toka e ferma. Ndërsa SBA nuk vepron qesi me nxitim, por me terezi, duke I skeduar çdo cent që ka në Shqipëri dhe jashtë saj, duke I bërë llogarinë thjesht aritmetike, sa ka marr, sa ka shpenzuar personalisht e familjarisht dhe sa ka gjendje në vlerë natyrë. Prandaj ka të drejtë Ilir Meta që është merruar nga dështimi për të penguar krimin e BKH-s, për më tepër, shoqëruar me ftohtësinë e SBA-s ndaj tij, duke mos e konsideruar më president, por dezhurn presidence që bëri sa mundi kundër reformës së investuar prej tyre. Këtë përballje me drejtësinë, Ilir Meta e di që nuk ka përballë mercenarët e tij, Lalla, Sollaku, Rakipi, Beçaj, Tusha, Gjoni e Zaganjori, por ka ata që nuk shkojnë për ngjala në Lalz, nuk kërkojnë ngritje në detyrë e nuk duan të emërojnë fëmijët në dogana, ministria apo ambasada, në vend të kësaj mburoje që kishte në krahen nën këmp. Tashmë Ilir Meta ka përballë BKH-n, këtë dorë drejtësie amerikane që do të fillojë nga pasuritë në Banko-Meta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.